vendas këtu të manastirit me rëthin, të ardhur për rëthëve tjera, antar të bashkimit demokratik për integrim, votus, simpatizant, fillimisht përshëndes aktivitetin që në këto rrethana Alberti me gjithë antarët të tjerë ka arrit të organizoj këtë tubim, kështu në rrethana pak të vështira, ngusht, për besoj të ta kalojmë, se nuk është e problem, jemi mësu. Fillimisht deja të them që nuk ka fushat zgjedhore. Kështu, vullneti i antarëve që është i këtill ne e përshëndesim dhe jemi për atë që ta dëgjojmë edhe ta sensibilizojmë antarësinë për gjitha dukurit, fenomenet që ndodhin në shtet, në qeveri dhe konkretisht në bashkimin demokratik për integrim brenda partisë. Nuk do të ketë uti pse ka tubime tjera, si që ka sonte në Qegran, do ketë edhe në Gostivar. Për mu ka një dalim, ne këto tubime i kemi tubime të bashkimit demokratik për integrim dhe jemi këtu bashkë të gjithë antarët kryesis, deputet dhe antarë kryesie, kurse atje, sa e di unë, do ketë i tubim ku qeveritarët do provojnë pas 2 vite e gjysë të japin llogari për para qytetarëve. Ka dhe një moto tjetër që thuhet bashkë për Evropë. Shqiptarët në Republikën e Maqedonisë Veriut janë përcaktuar moti për Evropë, janë për Evropë, kanë dhënë kontribut, marrëveshja e orit është në frymën dhe principet evropiane, se ne kemi qenë ato që kemi nxit demokratizimin dhe evropianizimin e Maqedonisë, dhe s'ka dilema në drejtim. Nuk ka tendenca për t'i sensibilizu qytetarët dhe antarët e bashkimit demokratik për integrim për të arëzu qeverin, që mund të në akuzojnë, por për të korrigju dhe vetëdisu dhe renovu qeverin pjesën e bashkimit demokratik për integrim. Ne edhe në mbledhjet tona të kryesis kemi argumentu me shkrim dhe me goj se rezultatet janë të dobta dhe rezultatet nuk janë ato të cilët ne i kemi premtuar në vitin 2020 për para elektoratit. Dhe ne mendojmë se duhet para kohë të alarmojmë gjendjen, se kur të vi koha e zgjedhjeve, votuesit do na qesë para aktit të krym se ne nuk i kemi realizuar ato premtimet që i kemi premtuar elektoratit. Ajo që është pak më e ndihshme dhe më e dhimbshme është përveç që dy qeverit me socialdemokratët që janë bërë, ligji për përdorimin e gjuhës Shqipe nuk zbatohet dhe nuk implementohet. Ne kemi kërku llogari dhe në rrugë institucionale për mes kryesisë, por nuk kemi përgjigje. Çfarë faktore ka pse nuk implementohet gjuha Shqipe, për të cilën shqiptarët edhe kanë luftu, ka dëshmorë, ajo është një prej pikave më kryesore të marrëveshjes sorit, dhe ne nuk mund të rrim indiferent të mos krijojmë kushtet teknike tash se ligjore janë për implementimin e gjuhës Shqipe. Ka pas vretje se edhe qëndron ajo se investimet kapitale në zonat vendbanimet ku me shumicë janë shqiptar, ka pak ose hiq investime. Dhe ne s'mund t'jemi indiferent, pa buxheti nuk mund është të realizosh programin tonë. Me këtë rast, tubimi këtu ka qenë njoftu publikisht. Mund vjen keq që deputetet e zonës që ju i keni votu, zotin Talat Gjaferi dhe Ismaili, o dashtë të jenë sonte këtu. Se ata kanë ardhe kanë kërku votën me ndihmën tonë. Qëtësi, ato duhet t'japin llogari në këtë luftë politike të mbrendshme për demokratizimin e bashkimit demokratik për integrim, që kanë uzurpu një klon që tashmë është publike, që janë në ekzekutiv,
të cilët nuk janë më meritor se të gjithë ne e bashkë me ju. Se ata nuk erdhen në manastir para 2 vjetë e gjysë të kërkojnë votën e juaj. Nuk erdhen të ndihmojnë këtu. Mirë, nuk jemi ne turprum që muzeu, i vetmi muze, që është për gjithë Shqiptarin, ka pengesa, nuk mund të paguaj rrymën, a është muze shtetror, do të paguaj shteti. Nuk e spekuloj. Lene që nuk u zgjeru dhe nuk u punësun më tepër dhe nuk ju dha mundësi të bëj aktivitete seminare, por edhe ajo që është, do rrim e muj pa rrym. Nuk do punoj fare. Deputetet o dasht deri tash të intereson për zonën këtu, për manastirin, për ohrin, për prespën e tjerë. Ata nuk erdhen. Lufta politike do herë është edhe pak edhe e ashpër, por ne e thome edhe publikisht. Ne nuk jemi tregtarë qymyrit si disa. Ne nuk bëjmë gara për të menaxhu kazinot, lotarit, për t'i helmu popullatën. Ne nuk kemi shtëpi planifikuese, ndërtuese për të bërë rrugë dhe ura, se dhe nuk në takon, ne jemi parti politike dhe aktivist politik. Për atë, sa nuk është vonë, kërkojmë që antarësia të kërkojë llogari nga funksionarët. Që antarësia do të alarmohet për arsye se kur do vi momenti, do psoj vetë Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe për këtë demokratizim, ne këtë fushat me antarësi në mënyrë vullnetare nuk do të ndalim. Ne nuk jemi kundër askujt, ne jemi për ta rujt nga deformimet partin tonë, kjo është legjitime, ne jemi për t'i korrigju dhe disciplinu funksionarët, qofshin zavens kryeministra, drejtor, zavens drejtor e zavens ministra, dhe kjo është shumë procedurale, nëse llogaria është e dobët, do të kërkojnë falje para votuesit antarësis, dhe do zavencon me të tjerë. Jam shumë i knaqur që kjo zonë këtu edhe në këto rrethana kanë ardhur të na ndëgjojnë dhe ne kërkesat zërin e juaj do ta përcjellim dhe do jemi përfaqësues të juaj në të gjitha debatet, qofshin brenda në organet e partisë, qofshin mediume. Ju dëshiroj të kaloni mirë bashkë me këtu kolegët e mi dhe do shihemi edhe në aktivitetet e tjera.